Turp që shteti i jep pa gruas së rrugovës, ja çfarë thot Haradinaj. Nën kryetari i veteranëve të luftës UÇK-s, Nasim Haradinaj ka kritikuar Amush Haradinaj për vendimin që bashkëshortes së Ibrahim Rrugovës, Fanes, t'i ndahet një rrog mujore prej 1000 euro dhe makina e shoqëruar me shofer. Ai ka thënë se duhet i vi Turp atij që e ka marrë këtë vendim dhe asaj që i pranoi këto mjete. Turp edhe kjo, shumë i gabuar. Ajo i merr edhe 30.000 euro për shtëpi. Nëse është ashtu, ku është nëna e Bahri Fasliut, Akif Zeinullaut dhe nënat e tjera të dëshmorve? Kjo është turp, ai që ndan dhe ajo që i merr, ka thënë ai.